sell when we want, where we want. And we're gonna be kings. Understand? Feram qysh dush, dashtujem pres, dashtujem mes. Ushojem në mëngjes. You only pens up to edgy. Pens quick, pens quick, pens quick. Gja ditës nga shushran. Am bësi të gjithë dhe nga përqon. Pens quick, pens quick. Pjesë e jona. Je shodit. Pens quick. Devoli Corporation. Nga burimi njohur i drinit të bardh, vetëm për ju vjen uji më kualitativ në vendin tonë. Më i mirin nga peja, uji akull. Vjen gjetmia, gëzohu me të madhe, shpërëndaj me të madhe, argëtohu me të madhe. Mia, jeto me të madhe.